Festat e fundvitit dhe vitit të ri janë shumë afër dhe pritet rikthimi i emigrantëve pran familjeve të tyre. Në portin e Durrësit, nga zgjidhjet e mira shqiptarëve për të mbritur në shtëpitë e tyre, ka nisur të ndihet shtimi i lëvizjeve, kryesisht në ardhje. Për këtë arsye, autoriteti portual ka marrë masat për rritjen e kapaciteteve për të përballuar fluksin. Duke nisur nga dita e enjte, 21 dhjetor, tragedet e linjës Durrës-Bari nisin lundrimet e dy fishta për të përballuar fluksin e lundrimeve. Do të jenë plot 20 pika kontrolli dokumentash, bëhet e ditur nga Kapiteneria e Autoritetit Portual Durrës. Në ndryshim nga muajt e verës, pritet një fluks më i vogël udhëtarësh, i cili do të jetë i përqendruar në hyrje për gjatë 10 ditësh të fundit të këtij viti, ndërkohë që në ditët e para të janarit pritet të nisë fluksi në dalje.